qindra shtetas afgan strehimi i përkohshëm i të cilive në Kosovë nisi nga 29 gushti, po vazhdojnë të qëndrojnë në kampin Bektel dhe në Ad Bonstil. Të strehuarit janë të ndarë në dy kategori, në kampin Bektel, në në përkujdesin e kforit janë të vendosur i shpunojnë sit e natos dhe familjarët e tyre, Ndërsa në kampin Lia, brenda kampit Bonstil, janë të strehuar afganet që kanë punuar për shtetet e bashkuara të Amerikës. Më shumë se një e treta e totalit prej 314 afganësh që u regjistrua në këtë kamp, si pas ambasades amerikane, tashme janë zhvendosur në shëba. Prioriteti kryesori qeverisë shtetëve të bashkuara është përfundimi shpeti përponimit të dokumenteve të këtyre afganëve në mënyrë që ata të fillojnë jetën e re në shtetet dhe bashkuara. Ne jemi të lumë tërë që 121 afganë të lidhur më shëbëan tashmë ka njësë rukëtimin për të ndërtuar një fillim të ri me familjet të tyre në shtetët dhe bashkuara. Derisa autoritetet amerikane po vazhdojnë përpunimin e dokumenteve të nevojshme për transferimin e pjesës mbetur të afganëve në SHBA ose në vendet të treta, sipas ambasadës, atyre u janë ofruar edhe mundësi edukimi brenda kampit. Kjo përfshin qasjen e objektet rekreative dhe fetare. Për më tepër ne jemi partner me organizatën ndërkombëtare për migracionin, me organizata tjera jo qeveritare dhe të shoqërisë civile. Për ofrimin e kurseve të gjuhës angleze, orientimin kulturor dhe mundësi të tjera edukimi dhe trajnimi për fëmijët dhe të rriturit afgan, në varësi të kohëzgjatjes së qëndrimit të tyre në kampin Lia. Ushtria amerikane dhe personeli i ambasadës amerikane po punojnë krah për krah për të kujdesur për sigurinë dhe mirëqenien e afganëve të strehuar në kampin Lia pa dhe një shifër të sakt ose të përafërt, NATO ja konfirmoj se qindra Afgan dhe familjarët e tyre të lidhur me Aleancën Veri Atlantike janë ende në Kosovë. Aktualisht në objektet e përkoshme në Bektel janë vendosur disa qindra afgan të cilët po mbështetën nga trupat e natos. Personeli unë po ofronë bështetje dhe kujdes transit përfshirë akomodimin e përkoshëm, ambientet e ngrënjës, qendrat mjekësore, dhomat e rekreacionit për fëmijët e gjithashtu një vend për ritualet e lutjeve. Disa qindra afgan janë shvendosur në vendet e natos e po ashtu janë planifikuar largimet të tjera në të ardhme në afert. Ndërko fëmijët në ambientet e Bektelit n rasa edukative. Largimi nga Kosova i Afganëve të lidhur me NATO-n filloi me 16 shtator, kur rreth 100 persona u zhvendosën për qendrim të përhershëm në Britaninë e Madhe. Javën e kaluar, NATO janë njoftoi se 7 afgan u larguan nga Kosova për në Luksemburg. Para prakesht, më 5 shtator, rreth 80 të, të, të tjerë u transferuan në Norvegji. Afganëve që po qëndrojnë endë në kampin Bonstil dhe Ad Bektel, endë nuk u lejohet dalja nga kampet me arsuetimin e mbrojtjes së shëndetit dhe sigurisë të tyre dhe qytetarëve të Kosovës, po ashtu endë nuk është lejuar filmimin në asnjërin nga dy kampet.